Një farmaci është grabitur gjatë natës në qytetin e Durrësit. Farmacia e grabitur ndodhet për paragodinës së bashkisë në lagje me numër 4. Farmacia mësohet se është boshatisur e gjitha. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur gjatë natës, ndërkohë që pronarët e saj e kanë pikasur grabitjen vetëm gjatë orëve të para të ditës së sotme. Drejtoria e policisë vendore në Durrës ende nuk ka dhënë informacion në lidhje me këtë grabitje. Në vendin e ngjarjes u pan sot efektiv të policisë gjatë kryerjes së hetimeve të rastit. Nga hetimet e para mësohet se e gjithë farmacia është boshatisur. Ndërkohë që shuma e mallrave të vjedhur mendohet të jetë e lartë. Drejtoria e policisë vendore në Durrës bëri me dije se e sot finalizoi me sukses operacionin e kotuar për sërici. Sipas policisë, ka rënë pranga të policisë një 48 vjeçar, autori disa vjedhjeve, i dënuar më parë për të njëjtën veprimtari kriminale. Zbardhen dhe dokumentohen 10 vjedhjet e ndodhura gjatë muajve të fundit në qytetin e Durrësit që sipas policisë kanë një autor të përbashkët.